Vijon në rjedhje këshilltarëve televizie socialiste për integrim, por edhe partive të tjera në drejtim të Partisë Socialiste. Sot kanë qënë tre këshilltarë të këshillit bashkiak të Lezhës nga LSI dhe dy nga partitë të vogla, të cilët kanë dorëzuar dosjet e tyre duke ju bashkuar Partisë Socialiste. Tek radhët e Partisë Socialiste. Mendimi jonë ka arpen nga tyshëm, njësër edhe nga zhvillimet e mundë politike në vend, ku pa dyshim reforma në drejtësi dhe integrimi i vendit në bashkimin e Europian janë prioritetet e të gjitha prioriteteve dhe çdo shqiptar pa dyshim të treshtohet në mbështetjet e tyre. Ne që sot e shohim vetëm pjesë për mbështetjet e këtyre reformave, pjesë mbështetje e të gjitha tyre qëllimeve që shqiptarët kanë në vetvete. Në konkret, lejoni të falenderoj me që zemër të pesë këshilltarët që sot i bashkohen grupit këshilltarëve socialist, Vladanisma Hasan Muçën, këshilltari i LSI-s, Ferdinand Noli, këshilltari i LSI-s, Akim Dora që për një arsye personale nuk është prezent sot, por që dhaj ka deklaruar haptasi se i bashkohet grupit këshilltarëve socialist, dhe Gazullin, këshilltari personal me aftësi të kufizuar, dhe Erin Drecën, këshilltari i partisë G99. I falenderoj të pesë, jemi një moment shumë kyç në historinë e këtij vendi, ku ne presim të arrim negociata dhe Shqipëria të bëhet pjesë e familjes qendrore. Na edhe vullneti i këtyre këshilltarëve është një vullnet për një Shqipërinë që gjithë ne së bashku ndrojmë, dhe për një Shqipëri që kjo qeveri dita ditës po punon për ta orientuar drejt integrimit bashkimit evropian.